Heshtje nga komunat pas akuzave nga Komisioni Regulator se për fajin e tyre e qytetarët nga muaj arshëm do të paguajnë rrymën 10% më shtrejt. Nga bashkësia e njësive të veqeverisjes lokale thonë se nga e hëna do të kenë përgjigje për akuzat. Regulatori dje ka drejtuar gishtin të komunat për shpenzimet e shtuara të cilët kanë kryuar ndërmarje të reja dhe kanë shfrytëzuar energjinë elektrike nga furnizuesi universal EVN. E kanë marrë si perambistri dhe kanë përdorur për ndriçimin e rrugëve. Kjo EVN si ka shkaktuar kosto të shtesë deri në 30 milion euro. Për opinionin mbetët e panjohur se sa nga komunat kanë themeluar kompani të reja, ndonë se regulatori tha se EVN-ja do të publikoj listën e komunave. Megjithatë, EVN thotë se për shkak të politikës së privatësisë, të dhënat personale të përdoruesve nuk mund të ndahen. Kryetari i VMRO-DPMNE-s Christian Mickowski deklaroi sot se nga një korriku qytetarët do të paguajnë çmim më të lartë se 10% të energjisë elektrike. Për këtë arsye, ai ka theksuar se kombinati Zetaro Energetik Manastir nuk gërmon qymyr për shkak të përmbytjeve, çmimin e ndriçimit rrugor dhe prodhimin më të ulët të energjisë elektrike. Çështja kryesore dhe thelpsore pse e përmendi ndriçimin rrugor janë të dhënat e liferuara djegëse e komunat përmes ndriçimit rrugor kanë harxuar 30 milion denar. Ajo është 1.32% nga energjia përgjithshme e harxuar në vitin 2021. Matematikisht është e pamundur që rryma të shtrejtohet për 10% nëse vetëm pjesë e ndriçimit publik është 10 herë më i vogël, deklaroi Christian Mickowski. Ditëve të fundit është paralajmëruar rritje e re e çmimit të energjisë elektrike dhe nga një korriku çmimi ka mundësi të jetë 10% më i lartë.